Të bësh pjesë e një fushate bamirësie tani do të jetë e thjeshtë, njësoj sikur të shtypësh opsionin më pëlqen në Facebook. Rrjeti social ka prezantuar dhe hedhur për përdorim opsionin Donate Now ose Ship Dhuro Tani. Opsioni është bërë pjesë e faqeve zyrtare të organizatave jo fitimprurëse, të cilat mund ta përdorin këtë mundësi për të gjithë ata që duan të dhurojnë para lidhur me çështje të ndryshme bamirësie. Në fakt, opsioni u prezantua për herë të parë në vitin 2013, por ishte i disponueshëm vetëm për disa organizata me të cilat Facebook kishte një marrëveshje si kryqi, kuqja apo shoqata amerikane kundër kancerit. Tashmë rrjeti social i Mark Zuckerbergut e ka shtrirë mundësinë e përdorimit të këtij opsioni për të gjitha organizatat jo fitimprurëse në botë, të cilat kanë një faqe në platformën sociale.